shikoj së ndruar të televizionit Bojnë për shëndeti, e sot ju për shëndesim këtun nga Ulqini, vendi bregdetar më I bukur që mund të ofroj pushimet, po thaqërisht ato verore, për të cilat sot edhe do zhvillohem një bised me drejtorin e organizatës turistike të Ulqinit, zotri Gzim Hajdinaga. Zoti Hajdinaga, faleminderit që na mirëpritët, që të bisedojmë për kësa se përket e sezonit turistik, shpihet që është një atmosferë tjetër, është një gjallëri tjetër, por dëmë të dim në fakt kë ka filluar tash me sezonit turistik, ne jemi mesor gjithmonë që me një majnë edhe të bëhet hapja ti, por dim që përshkak edhe të pandemisë, por si po qëndronë situata? Njëherë, mi se keni ardhjo, mirë thatë dhe ju faleminderit për këte, sepse s'kam nevojt për sritëm. Edhe njëherë e vërtetut me hyrjen e juj në pytje që është vendi me i mirë dhe destinacioni me i mirë për të pëshuar që ka një emër që quhet Ulqin. Dhe me thanë, si që dini që nga viti 2007, një maj është marë si datë zyrtare e hapje sezoneve turistike, sepse atëherë nga një posht tjetër që kam bëlluar si kryetari I komunës, kam menduar që të bashkët me shokë, në ato ditë pushimi që I kajnë njerëzit për rreth neve, gjithmonë flasë për ata që tashma shumë vite ma heret kanë da mendin se ku duhet pushuar, kemi dash që për një majit në ato ditë fillojnë dhe gjallnohet Ulqini dhe Ulqinakve vesh të kthehet në pamjen e ty në një busqeshje, sepse në asë logaritet që dita shihet në mëngjes, në adel si jakuacioni përbash se kjo sezon do tjetë e mirë. Pra, me një maj ne kemi hapur zyrtarisht sezonin turistike, fati ka dash dhe Perëndia na ka përkrahur, kanë qenë ditë e mira, se zakonisht një maj bje shi, dhe ky numër I madh I turistëve I cili ka ardhur në tre vikendat e majit, jemi në të katërtin me sa që pa bisedom, dhe rezultatet që ka marrë nga pika kufitare e Moriçanit, në tregojnë se dje e premte dhe sot e shtune përsi një numër I madh I turistëve dhe do të thoja më mirë I musafirve për të ardhë në Ulqin ka kaluar pikën kufitare të Cukubinës, ka rezultuar që në këto 4 vikende në total ka 35% më tepër se sa dhe në vitin 2019 që quhet me 2009 një prej viteve rekord. Pra përsa I për këtë saj, ju besoj edhe pse s'kam pas rastin të jem në komunikim me televizorin e juj, ne kemi bërë një kampanjë të fuqishme dhe në kohën kur ndoshta edhe ka qenë thojza frikë të qëndrohet në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut. Në momentin kër këto dy adrese ishe në lockdown, unë kam qëndruar për 12 ditë atje dhe kam eliminuar një informacioni cili ka vizitruar atje se për të ardhë Ulqin ka sa barjera ndër cilat janë edhe vakcinimi, por edhe testimi. Ju e dini që për këta s'ka nevoj dhe se tashmë Malizi ka vendos të jetë I hapur, por e vjetra e thot sa të punojsh, aq do të edhe korrësh, sa të mjellësh, aq do të korrësh. Dhe besoj se jemi në rrugë të marrë, tashmë kosovarët dhe tjerët edhe ata të Maqedonisë Veriut, por jo vetëm, më duket se ja kanë hek vetes një obligim nga truni, janë përqendruar që Ulqini të jetë destinacioni I tyre për pushimet e si vjetme. Pra, për të përfunduar si hyrje, jam I gëzuar dhe këtë regjistrohet edhe te Ulqinakët të cilët në tradite kanë turizmin, sepse dini që industria jonë me fuqishme është turizmi, por ne nuk, si Ulqinak, nuk kemi ndalur në atë që ka dhënë Perëndia, plazhet e bukura, ditët me shumë diell, atëherë restorantet e mira, akomodimi I cili tashma nga puna dhe dora vullneti I Ulqinakve ka rritë standardet e mira, por jemi munduar që për posaj, të gërshetom në mozaikun e përgjithshëm dhe turisme të japim hapsin edhe për jetën kulturore. Pra në dokumentet tona, në propozimet për të vizituar në agendet tona, ne kemi gërshetuar dhe trashëgimin kulturore dhe sidomos jetën e fuqishme kulturore me cilën Ulqini tërsa vite mrapa aman epitetin edhe qytetin I rinis, ku këtu jetohet dhe arktohemi deri në orët e herët mëngjesit. Pra, jo me kot, e thash, Ulqini ka epitetin e qytetit rinis, sepse rinia graviton mes shumëti, por edhe duke marë parasysh plazhin me shumë kilometra, ne kemi mundësin edhe për distancën, edhe për privatësin familjare, por edhe plazhet të cilët mundësojnë jetën evropiane.
Kjo është njoftimi mirë për ata të cilët janë duke na ndjekur bashkëvendasit tan nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat shpresojmë që do I kemi me numër të madh si vjet pasi që dimë që vitin e kaluar ka qenë mungesa e tyre, por do të di në përgjithësi numri mysafirëve nga cilat vende gravitojnë më së shumti. Edhe ku janë të akomoduar, kanë preferuar më së shumti deri tani ato hotelet apo në private mendoj. Po, gjithsesi një përshëndetje e fuqishme për vllazën dhe motrat tona që janë jashtë, janë në diasporë do aqua, sepse të I dhanë epitetin e diasporës, ata bazën dhe themelin gjithmonë e kanë këtu për ku janë nisur. Unë I falenderoj për mbështetjen që na japin nga do që janë, qofshin ata të Ulqinit, të Plavës e Gucis, të Malsis, apo kudo që janë, I uroj shëndet, besoj se janë mirë dhe se si vjet do të takohemi. Ne si dhe me thonë, flasë gjithmonë për Ulqinin, por edhe tjerët, I mirë presim, ata vinë në shtëpijat e tyre, ndërsa përsa I përket turistëve, pjesa dominante, ju a dini që Ulqini në vitet e fundit, në 67 ditë, qyteti 25.000 banorve, bëhet qyteti 250.000 banorve, dhe me të vërtet, mu me mbete të thëmë një falemderim të madh për çdo ulqinjake, sidomos ata që janë më shtlidhën me turizmin, të cilët në fornizim, në mikpritje, në akomodim, në arktim, në çdo gja e bëjnë që musafiri tjetë I plot dhe oferta jonë tjetë e fuqishme, sepse e dini që tashma edhe Shqipnia, si ku I Shqipa, si shtetë am, është një konkurent I mirë për Ulqinin, por konkurenca është e mirë se nuk le me fjetë, na letë të zhuar. Unëroj që edhe atje në atë perë të Adriatikut të ketë turizm të mirë, por çdoherë që jam Kosovë, kam qenë para 3 ditëve, do shkoj nesër prapë, unë I ftoj gjithë kosovarët dhe gjithë tjerët të shkojnë për 3 ditë Shqipni dhe 7 Amelcinin të lajmë për Ulqinin. Mirë, do të di sa I përket këtyre promovimeve të cilat I keni përmendur që ishtë Shqipra në Maqedoninë e Veriut dhe gjithashtu në Kosovë, ka pasur angazhime të tjera do shte që të tërë vitit që të bëhen panajira të ndryshme dhe në vendet evropiane apo në rajon? E kuptoj pyetjen, për fatu keq, unë mendoj që dora pas preku nuk e vlerëson diçka. Në këtë drejtim, për mu, mënyra më e fuqishme, edhe pse jam dakord edhe jam në mundohem me qenë dhe jam në hap me kohën me pjesën digitale dhe online komunikimi, por mendoj pa qenë në vendngjarje, pa bisedu, si kur unë pa bashkëbisedoj me ju, mendoj se nuk e ka atë vlerë. Ne për fat keq dhe unë personalisht, si drejtori I organizatës turistike, si vjet jo na, por gjithë organizatët turistike I kanë anullu qëndrimet dhe nuk janë majtë panajiret e gjallë. Është majtë këj fundit në Kijev, në me thanë në Ukrajin dhe në Dubaj, ne s'kemi qenë atje, por pjesën e rajonit e kena mbulu totalisht, komplet. Ju kujtoj se me 1 maj deri me 5, vërtet me 30 prill deri me 5 maj, ne kemi goshtisur dhe kemi qenë një koqirë të jo më pak se 50 gazetarve nga Kosova, Macedonia, Bosnia-Hercegovina dhe nga Serbia, sepse mendoj, si kur edhe sot me ju që arma më e fuqishme për të mrit të çdo individ të dyrë familjar janë mediet, dhe se komunikimi me ju është mëse I nevojshëm, pra ne kemi marrë pjesë në çdo panajirë për sa I përket rajonit. Kështu që edhe në ditët në vijim, ne përsi do të jemi në Prishtinë, bashkë me Nacionalen Turistike të Malinci, do jemi në Shkup edhe njëherë, do jemi në Tiranë për 2 ditë, dhe në besoj unë jo, koha s'ma lejon, sepse jam duke përgatitur 2 manifestime kulturore për cilat do të flasë në vijim, por bashkëpunëtorët e mi do t'jenë në Sarajevë edhe në Banja Lukë. Pra ka pas panajirë edhe në Beograd dhe Novi Sad, që mendoj se sa I përket adreseve ku më shumë të gravitojnë dhe janë në Ulqin, ne I kemi mbuluar plotësisht. Normalisht çdo moment dhe nuk dia ka nevojë të përmendim që 70% si total I turistëve ne na vjen nga Kosova edhe nga Maqedonia Veriut, uroj që kështu tjetë edhe si vjetë, dhe se në komunikimin që kam, qasja dhe krahu I krytit është orientuar vetëm në një pikë e ashtë Ulqini.
Më në fund po mund të marrim frymë paksa me këto anësa të lehtësuese nga mbyllja, nga pandemia dhe kështu që po mundëson pra edhe në gjallin e turizmit. Duhet e di se në përgjithësi sa është I gatshëm Uqini për mikpritjen e musafirëve, kanë filluar përgatitjen pasi që kemi parë disa dhe deklarata dhe nga të mira detare të cilat kanë bërë ftese dhe plazhove që të bëjnë tani përgatitjen. Sa është I gatshëm Uqini? Jo, shifni edhe vetë. Për fatimir kemi djelë për si sot, normalisht edhe ashtë koha me pas djelë. Pra ka një numër të mirë të turistëve të cilët janë duke u la pas finës tonë. E di që gjithë plazhistët e Ulqinit tashma I kanë kry obligimet e veta, sepse e bajnë edhe për ofertën, por edhe për veten, sepse një ditë ba me vanu e krajnë edhe në dam të vetin. Dhe me thënë Ulqinakët janë të pregaditur, do të thoja totalisht, sepse e thash edhe më heret, Kja është buka jonë, kja është industria jonë, dhe se nuk mund të na gjenë as gjatë pa pregaditur. Normalisht që pregaditjet vazhdojnë për çdo ditë, në kuptimin e saj nuk duhet të jemi rahat me veten dhe të tomi jemi pregaditur dhe të të ndalemi, por edhe për të ofertu edhe ma tepër. Pra, një përgjigje është, kushdo që të vinë e gjenë vetin mirë, besoj se edhe mesajet që I përcjellin njerëzit që janë këtu janë pozitive, dhe dash zoti me situatën epidemiologjike që e kene atë mirë tashtë në Martezi dhe në Ulqin, e inshallah vazhdojnë kështu, me vendimin që Malizit jetë I hapër, e dyta e pëlqeja dhe duhet vlerësuar edhe një vendim të institucioneve shtetësore të Malizi, që inshallah nuk vjen deri taja punë, në rast të se një musafir smuat dhe infektohet, gjitha koshton, akomodimin e tyne në qendrat spitalore, do t'i përballë dhe me thanë Ministria Gjese, apo Shpia Shëndetit Turqinit. Por unë uroj që mështë kemi rastet të tila dhe ndoshta ka ardhë dita njëre për gjithmonë të thomë lamë të mirë pandemisë. Dhe ndoshta kur jam të kjo, ndoshta një apel për qytetarët Ulqinak, për ata që afrojnë dhe me thanë kapacitete akomodimit për turistit, që si vjetë, si kur edhe vjetëve tjera, unë I falemderoj për dhe me thanë për këte përgjësi qytetare, të bëmë regjistimin e çdo musafiri, sepse jo vetëm për sigurinë në kuptimin e mirëfillë të fjalës, por edhe për sigurinë shëndetësore, se është mirë të dimë kënde kena dhe kush na qëndron në shtëpinë tonë, por edhe njëkohësisht edhe një mundësi e mirë që ne të bëjmë propagandë sa më të mirë kur kemi një buxhet I cili na jep diçka të tillë. Gjithsesi është mirë që të dihet për informat për ata të cilët janë duke na ndjekur dhe vijnë nga vendet e tjera, pasi që gjithashtu Uqini është I gatshëm në këtë rast, por gjithashtu është siguruar edhe testet falës për ata turistë të cilët u duhen që të rikthehen mbrapa, kështu që gatshëm është gati. Çdo aspekt. Sa I përket organizimeve të tjera, tha se do ketë edhe aktivitete deri tani dim që lejohet deri në 50 persona në ambientet e hapura, por shpresojmë që kjo do edhe përmirësohet, do ketë edhe organizime, aktivitete të cilat do nxisin edhe më shumë dhe do bëjnë qëndrimin e turistëve edhe më interesant. Unë besoj se ditët që na presin dhe në rast se vazhdojmë me këtë dinamik pozitive do të thoja për të mirë, jo pozitive për koronën, se kjo pozitive fjalë na ka që diku mrapa, do të kemi leksinat të reja, sepse s'do mend të dvish në bregdet, faktikisht jemi në ditë dhere në orën 21, atëherë veç jeta anatës fillon në orën 9 mramjes, dhe t'i thush dikur që në ora 10 mshenën lokalet, dhe me thanë nuk është regut, nuk është mirë, për besoj se do të kemi mundësin që përsa ditë kemi rekomendimet të reja dhe leksinat të reja. Mire thatë ju, Na lejohet deri në 50 vetë, por kemi edhe një kontradikcion tjetër. Lejohet të mblidhemi në aktivitete kulturore me 50 vetë me distanca, por jemi dëshmitarë që në lokale këtu në Tos, në Podgoricë, janë ka 300-400 vetë në për terasa. Që që duhet gjithë një balans, por mendoj se do të kemi lajme të mira. Përsa I përket saj, përsa I përket jetës kulturore, ju e dini që në Ulqin që nga viti 2000, matë manifestimi më kulmor kulturor e që quat Panajiri I Librit, si vjetë e kemi vitin jubilart 20, pra është një fest e Librit, dhe do tjetë me të vërtetë në nivelin më të lartë që dhe njerë ka regjistruar qyteti jonë, atëherë me datën 34 në Ulqinë ma turnej I gazetarve sportiv,
në Ran te plazhi I madh, pra në futboll, ku do të marrin pjesë gjitha shtetet e rajonit, Kosova, Shqipëria, Maqedonia, Veriut, Kroacia, Serbia dhe ne Malizisi në Koçir, ku jo më pak se 120 gazetar do të jetë me kamerat e tyre, pra edhe një mundësi për propagandë të mirë. Dhe tjetra në Kalane Lasht Ilirët të Ulqinit me 6 në mramje ma në klipet e kangës dhe këngëtarve më të njohur të këtij viti, që përsëri për mua është një vlerë dhe një manifestim I cili është joshës dhe të bën edhe arsye shtesë për të qenë në Ulqin. Dhe ajo që është për mua përsëri për të vlerësuar në ambientin e muzeumit të qytetit tonë, prej datës 1 gusht deri më 30 gusht, për çdo natë do të kemi ka një shfaqje teatrale, promovim I librit, muzikës klasike, pra një gëshetim I mirë ku turisti përposht 8 orëve që I kalon, më thojë, digjet pe diellit, mund të edhe arktohet dhe të ketë jetën kulturore begat. Dëm të dim edhe një pjesë tjetër pasi që dim që disa vite ka pasur disa probleme, le të themi, si që ka qënë edhe për shkak të fluksit të malë që tha se dim që të bashkohen në njajtën kohë dhe deri në 250.000 mësafir. Ka qënë për kësa edhe problemi në komunikacion që ka qënë I dendur, ka pas blokim në trafiku, gjithashtu edhe mund gesa ujta, po kjo bën gjithashtu edhe dëponimin e shumë beturinave. Ashtë të zgjedhur ndonjë çështje? Parës është që na lusim Zotin të ketë turista. Normalisht një makinë kur ka 70 litra rezervuar karburant e dihet se mund të mërinë deri në Shkup dhe aq është limiti. Këtë e pak e thjesova bisedin dhe më lejohet kjo komoditet. Normalisht për të furnizuar 250.000 vetë mund të ketë për momentin mungesë qoftë edhe bukën, kuptimin e saj që në Ulqin nuk ekziston. Për sa I përket ujit, Ulqini e ka të krymat problem, nuk ka probleme me ujin. Aq ma tepër, kur e dim që jenë edhe pjesë edhe sistemit regional të furnizimit me ujin, por edhe vetë pronarët e hoteleve, edhe shtëpijat private, edhe pse e din që nuk ka problem me ujin, gjithmonë kanë mendu të kemë rezervë furnizimin me ujin. Pra që juve, si musafir, mas të I mëngojnë aski sekund asgja përsa I përket furnizimin me ujin. Përsa I përket problemeve tjera që kanë bajnë me fluksin e shëqëri Zotit e ishala bat ashtu që të kemi turista shumë dhe shumë akina. Ne e dini që në Ulqin tashma jeton një firme që uajtur parking servisi Ulqinit, ka një sistemin të mirë të makinave. Jo e dini që na vetë dhe mentaliteti jonë në përgjësine dom edhe deri të pragu I restoranit të jemi me makinën, por ka ambiente, ka vend për parking, që që ashtë reglumën e punë. Përsa I përket fluksit të pika kufitare, ndoshta a keni pas pytjen, ka pas një ankes, edhe të plazhi madhë, më dhe thanë, janë të reguluar nga policia komunale, nga policia shtetërore, ne do të kemi, si organizatë turistike, njerëzit tonë që do të ndihmojnë në orientimin e musafirve, që atë të njënë sa ma komod, por duhemi të jemi edhe vetë kritikë. Unë këtë ja kam thanë edhe në medjet ma heret, që edhe ulqina këtë vetë, që cilët në shpijet e vetë, si kur edhe ju në malsi, I kajnë 3-4 makina, ndoshta 2 t'i lamë anash, dhe të komuniko ma pak me makinët tona gjatë verës, dhe t'i japim hapsin me të për turistëve. Këte e praktikojnë në vendet në Itali, kam pas rastin t'i takoj, ku qytetarët blokojnë pak vetën dhe japin hapsin turistit. Nëse përsa I përket pikës kufitare, ne si organizatë turistike dhe unë personalisht, kemi marrë hapa dhe ime në komunikim permanent me 2 policit, kam pas takime dhe me kryetaren e Shkodrës, zonjën Ademi, cila normalisht kemi da mendjen se duhet punu në pikën kufitare, masi që është unikat, ku në një vend kontrolohen dokumentet, të shpejtohet kalimi dhe të kontrolohet vetëm njëra anë, pra kur shkom në Shqipni, vetëm pala shqiptare nga kontrolohen, dhe se kur vjetë malëzi, vetëm pala e malit e zi, dhe në bitë gjitha është lajmë që mund të përdorim sëtë për herë të parë, e kam përdorë ma herët për këm dalë taks datën, në javën e parë qeshorit, unë besoj që datë të tre do tjetë kjo datë, zdo gja është dakorduar, zdo gja është miratuar, zdo gja është para në nënshkruar, do të eliminuat barjera e sigurimit për makinat. Pra ju adini edhe ju sigurisht këni qenë shpejt në Kosovë, ne jemi detyruar të pagojmë 15 euro për makinat tona dhe e kundërta për Kosovarit, e cila nuk është pengesë për 15 euro, sa është pengesë për pritjen.
Pra edhe kjo do të eliminohet. Dhe është bërë mundur që familjarët të cilët me vete kanë fëmijët nën moshën 18 vjeçar, mund të hyjnë në Maltëzi pra të jenë në ulqim dhe jo vetëm në ulqim, edhe me çdo dokument i cili ka vetëm një fotografi, qoftë edhe ja libres shëndetit. Kështu që janë eliminuar barierat. Shumë lajmë i mirë. Do të disë edhe saj përket pasërtisë të qytetit, jeni i knaqër dhe se si po menagjohet, janë të vedisuar ndoshta edhe ata parisë të cilet meren me ata të cilet pajnë edhe plajë, që gjithë të duket perfekt, të duket të rjekë, të përsa me bukur. Unë e herë mendoj se ulqini me të vërtet kur nuk është mirë, maksimum, ose është mirë, për nuk duhet knaqemi me atë që kemi, duhet punua lama tepër. Normalisht që ndërmarja komunale bën punën e vetë dhe unë uroj për punën e tyre, por sada fuqishme dhe vullneti i mirë i punojshve të komunales nuk mi afton vetëm me ta, sepse edhe ne, si qytetarë por dhe musafirët, duhet të jenë përgjeshëm se nuk mund të hedhim lomin, betorinat, gjdo moment dhe gjdo kund. Dhe me thonë bëj thirje, sidomos afaristeve, marketeve, hipermarketeve, që të hedhen në betorinat në kohën e rekomanduar. Sepse në çdo vend ku hidhen betorinat, shkruan edhe koha kur mund të hidhen. Se në momentin që njerëzit e komunales i mbledhen betorinat dhe ne mas 10 minutave i gjujmë ata përsëri, është një fotografi e keqe. Pra duhet i marrim konditave, rekomandimeve. Besoj se në përgjithësi ulqini është vend i pastër. Dhe me thanë, këtu janë kontribus edhe qytetarët vendali, por edhe musafirët, por çdo moment që ka vend edhe për përmisim. Duke ju falënderuar ju për minutazhin e madhe, por e shoh se keni vlerësuar punën tonë dhe i dëshironi mirë ulqinit. Në kuptimin e asaj që të kemi një sezon të mirë, aq më tepër ku kemi pësuar një goditje nga viti i kaluar me 80% në masën e përgjithshme. Unë jam minjohës pra për mundësinë që të jemi në televizionin Bojin, nuk kam pas kohë një rast një kohë të gjatë, ju ftojt nga përcindin në aktivitetet tona, që e marë përsi për t'ju informom për shdo gjatë që do të kemi në aktivitetet tona, dhe se pse jo, edhe juve, edhe komplet marësin edhe njërë t'i përshëndes, dhe t'ju them që edhe pse jena afer, dhe me thanë përsi t'a zgjidhni edhe ju ulqinin për pushime. Falënderit shumë për intervjistën. Falënderit. Shikues të nderuar, më mbetet që t'ju falenderoj për vëmendjen tuaj, pa tjetër duke ju bërë ftesë të gjithë juve të cilët jeni duke ndjekur kudo që ndodheni, pra në Mërgjim, të cilët keni vendosur që si vjet të vini në pushime në vendindjen tuaj, që pa pra të t'i kaloni pikërisht këtu në ulqinin tonë të bukur, në mikpritjen e tyre, plazhet më të bukura, ushqimin e mirë, gjithçka të cilët do të zbukuroj pushimin dhe qëndrimin tuaj. Faleminderit për vëmendjen, mirë të koshim në emisionet e tjera.